Qa nga mbledhja e këshillit kombëtar? Por zbatojnë urdhra, dhe me urdhra zbatuan të më heqin lirin, pa kaluar së pari nga kuvendi. Unë, nëse do ndiqej procedura, shkoj absolutisht në çdo moment, kudo që të thirrën nga organet e drejtësisë. Kam kërkuar vetë në vitin 2012 të hiqit imunitetit deputetve. Por s'mund të bëhem më, por s'mund të bëhem unë, SPAK bashkëpunëtor me SPAK-un bashkëpunëtor në shkeljën e kushtetutës. Kjo është si të kërkosh një njeriu të ndroj binjet e tij fetare. Unë të minjat nuk i ndroj. SPAK-un e votuam për të garantuar respektimin e ligjit, jo për t'i dhënë një autoritet mbi ligjin. Përndryshe, pastaj kemi të bëjmë me një rubrik banditeske prokurorësh. Kjo nuk do ndodhë kur, prokurorësh vasal. Ata kërkojnë të shkel kushtetutë me procedurë kushtetuse, sepse mentalitetin e Edi Ramës, kushtetuta nuk mbronë armikun opozitar, por mbron vetëm qeveritarët dhe deputet e qeverisë. Ndaj, kur për një deputet të opozitës, bazuar në një dosje të ardhur nga antimafia italiane për lidhje me klanet trafikut drogës apo për vjedhje në insineratorët e tjerë, në përputhje me kushtetutën, skapi partisë kërkon autorizimin parlamentit për procedimin ndaj tyre. Kurse në rastin e armikut opozitar, kushtetuta nuk ekziston. Për armikun nuk ka kushtetut dhe ligje që pengojnë luftën kundër tij, ndaj dhe skapi dhe gjykata popullore e partisë vendos sanksione të cilat kushtetuta nuk lejon ato pa marrë miratimin e parlamentit. Ju garantoj unë ju se ata që nisen proces të shekullit do të përballen me gjyqin e shekullit kundër atyre. Atë gjyq do t'ja u bëjë me gjitha rrugët e sheshet e Shqipërisë, nga i gjyqja ata do të dalin të mundur si që kësit janë. Ata hynë në këtë proces sepse e pancja e puna grata në grata nuk pi ujë, nuk heci. Dhe tani menduan se po porjeshtojmë ca prova. Mirë po, u deshen vetëm pak ditë që 70% e opinionit publik ti hedhë poshtë ato me neveri, me përçmim, si shpifje, si trillime të denja vetëm për Edi Ramën dhe qeter e ti. Ky proces është veshë se plumbi radhës në një bërshri që ka nisur ndaj opozitës që në vitin 21, kur ne, me qëndrimet tona, i thym ëndrën Edi Ramën, nuk e ka vendosur dot në kontrol dhe nuk do mund të vendos kur Partinë Demokratike dhe opozitën e Shqipërisë.